Ai kështu. Po. Unë gati jam. Po shumë shpejt. Po s'ka. Edhe për mua shumë shpejt është. Po. Po. Po kam se mos merret amen anën tjetër se për keq rrugën. Ku? Po ç'të duhet të anën tjetër, më? Anën tjetër lëre të anën tjetër, ti je këtu. Ç'të duhet të janë ne? Ti je këtu, më? Ti je këtu, më, ç'të duhet të janë ne, më? Lëre më ne se ka tjerë për anej. E di ç'po mendoj. Janë vetë ata anej për anej. E di ç'po mendoj, o kot një këshillë domethënë. Të më të marrë këtë pecetë si ajo që i bëja Amirit në vesh, t'ia bëj atij te këmbët. Ha? Do ishte argëtuese? Si më. Të dhëmë kështu. Se e di çfarë mendoj në një. Okej, do ta bëj që të më godas. Po mos më dhëm. Tash unë kam një takim tjetër këtu. Ec. Këtu do jenë. Ndërkohë unë po procesoj. Po patjetër. Nëse Ku ke koti? Di që goma. Më kaq shpejt ikën këta? Se të bëjnë më... Zotim. Në qoftë se të dy do kishin qasje tjetër, dhe sjellje tjetër, lidhja kishte vetëm për të ngrejtë. Qoftë se të dy kishin ditë me menaxhu situatën, ose më saktë do kishin me vërtet gjë, një gjë që do funksiononte. Po ti e ke parë marrëdhënien nga jashtë o? Jo proces mekanik, jo. E ke parë? Të atyre jashtë? Po. Po jo më ku di unë çfarë marrëdhënie kanë jashtë. Për ne prapë A nuk duhet ta pyesësh një herë ti Stelinën për marrëdhënien jashtë? Unë aq e pyeta atje, po se nuk do hyj në themel të jetës personale. E po nuk mund të japësh një mendim. A ke pas lidhje të mirëfilltë jashtë? Po nuk është personale, se lidhja atyre ka qenë publike. Po pra, i kanë kam pyet, a ke pas tash marrëdhënie reale jashtë, lidhje? Po. Po pra, më tha po. Për e po them, qoftë se këtu... Po, por është njohur në publik, ka qenë në Përputhen. Nuk ka lidhje, shok, se jam njohur edhe unë aty. Nuk ka lidhje. E kupton? Po nuk ke ardhur këtu. Po nuk ka lidhje, pra po ta them ne, nuk është të thamë që aty s'mund ta njohësh me vërtet rob ta pëlqesh. Ndodh, nuk është se s'ndodh. Nuk jam kundërshtim me të, se ka po tregu pra, që ka po Vedati me Roelën që janë Për ne po them, ato dy qoftë se do ishte diçka reale ose diçka e fortë që me vërtet për t'i përcjelli publikut emocion, s'bëhet fjalë që ecën, s'bëhet fjalë që do i kishin qejf. Kurse në rastin e këtyre dyve, ajo ke dhoma dëshirave, unë si publik për shembull. E ka tradhtuar tre herë ai djali atë. Si? E ka tradhtuar. Po ta them një herë, unë ashtu, ore leje tradhtim. Ai unë ashtu. Si mund ta le tradhtim? Po prite pra, unë ashtu si e pash si publik, se publiku nuk e di sa e ka tradhtuar ai. Unë ashtu si e pash si publik, nuk më ngjalli pikë emocioni. Po, pra ishte gjë komplet banale. Ai s'munohet fare, e kupton? Ai s'munohet fare, se ajo normal, ajo ka nevojë që t'i iki ai. Po pra i thash, është detyra e tij, nuk është detyra jote. E kupton? Po ajo maksimumi mund të kishte menaxhuar situatën pak më ndryshe, që mos e kishte vënë atë si thush në pozitë që kishte atë idenë që po të vina mrapa, e kupton? Ti të ndjeshe pak më i lehtësuar, do kishte funksionuar më ndryshe. Prandaj i thash asaj që të pak më mirë të kishe fol pak, thash. Po. Po mirë ti së pari, a nuk duhet të merresh me situatën tënde? Si? Së pari. Me timen. Po me timen u mora. Mendon që e superove, mendon që e kalove mirë? Si? Mendon që e kalove mirë? Fitove apo humbe? Fol ti të jap unë përgjigje. Po të pyes more. Po pra, thuaj mendimin tënd pastaj të jap unë përgjigje. Fitove apo humbe? Po ere, po s'ka lidhje as fitova as humbe. Ti këtë s'kupton ke marrëdhënie ime me Brikenin, nuk ka as fitova as humba, nuk ka lidhje loja fare me Brikenin. Po ne po them, thuaj mendimin.